Ju përshëndes të gjithëve të nderuar teleshikues, mirë se vini në këtë edicion informativ. Ju njoh fillimisht me titujt kryesor. Prokuria e Durrësit sekuestron dokumentacionin e Kurum dhe kompanisë Sokole për 816 tonë mbetje toksike të ngarkuara nga Elbasani në Durrës drejt Tajlandës. Kompania Kurum mbulldyert e uzinës Çelikut, ndërsa tre ministri në deklarat thonë se nuk pranojnë kthim të mbetjeve pa prova laboratorike. Vuajnë për staf, por bizneset as pak të ndërgjegjësuar vjojnë të abuzojnë me punonjësit. Inspektoriati punës thotë se punësimi informal u rrit me 52% krahasuar me vjet, kryesisht punë në të zezë. Punonjësit vjojnë të përballen me paga të nëndeklaruara në bankë edhe me sigurimet papaguara. Dy personave të cilët policia i ka identifikuar, por nuk i zbulon publikisht, ju bë atentat në Bushat nga tre persona të shpallur në kërkim. Ata qëlluan me breshëri Kalashnikovin dhe dyshe së misterëshme, të cilët ndodheshin brënda një Audi të blinduar, të cilën e braktisën dhe u larguan. Gjykata la në burg Skënder Ajdinin dhe liroi djalin e tij Bledarin të akuzuar për vrasjen e Faik Ajdinin në Memali. Ai në qeli është edhe Dorovi Ajdini. Burrë e grua thurën planin për të vrarë bashkëfshatarin që e akuzonin se vodi 4 trungje pem. Ata nxitën nipin Berti Kanushi që ta vriste. Trupi të moshuarit u gjet në Porrua. Mesi nëntori do të jetë afati fundi që KQZ ka në dispozicion për të nxjerrë aktet normative për votimin e migrantëve në 2025. Pas hyrjes në fuqi të kodit zgjedhor në 15 gusht, KQZ ka afat 90 ditë për detajuar procedurat e votimit. 12 persona nga Saranda po hetohen për zaptimin e plazhit të Krorzit. Ata ndërtuan struktura beach bari dhe kishin vendosur 300 çadra dhe 480 shezlong, të cilat u hoqën. Në lokale ofroheshin shërbime pa kupon tatimor duke shmangur taksa. Regjizori i njohur francez Alain Delon do të pret në një prompt private. Varrimi është hermetik për publikun dhe për këtë u morën masa strikte nga familjarët, ku të gjithë pranishmëve ju morën aparatet telefonike.